Krishnik Spahi u publikon foton që pun shpërndahet me shpejtësi dhe zbulon vendimin e papritur të këti biznesmeni. I shkreu i alancës kuqezi Krishnik Spahi u ka publikuar një foto në rrjetet sociale, për mes të cilës tregon vendimin që ka marrë një biznesmen në Kosovë pas mos liberalizimit të vizave. A i ka vendosur një tabel në hyrje të lokalit të ti, për mes të cilës njofton se ndalon hyrje në biznesin e ti të qytetarve të bashkimit e Europian. E pa besueshme, akt patriotik. Mos liberalizimi i vizave lokale në Kosovë ndalon hyrje në qytetarve të bashkimit e Europian. A ju duket reagimi drejt? Shkruan krahas fotos Spahiu.